Raportuesi i ri për Serbinë në Parlamentin Europian Tonino Pikule ka thënë se Beogradi duhet të mbajë përgjegjësi për sulmin terrorist që ndodhi gjatë vitit kaluar në banjë të Zvecanit ku mbeti i vrarë shtiri Efrim Bunjaku. Serbia duhet të iniciojë dhe përfundojë procesin e përcaktimit të përgjegjësive të atyre që ishin të përfshirë në ngjarjet e Banjskës dhe të punojë për qetësimin e përhershëm të situatës në veri të Kosovës, tha Picula gjatë një interviste për agjensinë serbe të lajmeve Beta. I pyetur nëse Serbia mund të bëhet antare Bashkimit Evropian nëse de jure nuk e njohë pavarësinë e Kosovës, Picula theksoi se dialogu mes Beogradit dhe Prishtinës duhet të përmbyllet me marrëveshje. Për sa i përket marrëveshjes me Kosovën, dialogu ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës është në patronazhin e Bashkimit Evropian, pjesë e së cilës duhet të jenë Serbia dhe Kosova. Ai proces duhet të mbyllet me një marrëveshje që ndër të tjera do të mundësojë dhe jo bllokojë antarësimin Bashkimin Evropian për të dy vendet, theksoi raportuesi i ri për Serbinë në Parlamentin Evropian. Po ashtu, diplomati kroat ka folur edhe për gjasat që Kosova të bëhet antare organizatës së Kombeve të Bashkuara, mendoi se bëhet fjalë kryesisht për procese plotësuese dhe paralele, përfundimi të cilave varet nga shumë faktorë. Sipas marrëveshjeve në kuadër dialogut, kërkohet që Serbia të mos pengojë pranimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Picula ka theksuar se pengesat më të mëdha në rrugën e Serbisë drejt Bashkimit Evropian janë ngecja në vend dhe reformat në fushën e sundimit ligjit, në fushën zgjedhore dhe në lirinë e medjave. I pyetur nëse BE-ja beson se Serbia ka një qeveri jo demokratike dhe autoritare, siç pretendojnë nga opozita serbe dhe shumë deputete evropian, ai shtoi se qeveria në Serbi shpesh demonstron tendenca autoritare dhe anti-europiane.